Një ditë përpara se të përfundojë afati që kanë bizneset për të aplikuar për garancinë e dy sovrane, Ministria e Financave ka vendosur që të shtyjë afatet. Kështu Anila Dena e ka njoftuar se bizneset do të kenë mundësi për të aplikuar për marrjen e kredisë deri në fund të muajit shtator të këtij viti. Sot është afati fundit i aplikimit për garancinë e parë sovrane. Afati fillestar kur do të mbylleshin aplikimet për garancinë sovrane, për paketë e punojësve deri në 3 muaj ishte data 29 maj. Por Ministri e Financave, duke konsideruar faktin që kishin mbetur edhe mbi 5.1 miliard lek palëvruar, në mënyrë që të ketë sa më shumë përfitues, vendosi të shtyjë afatin. Në total që në miratimin e garancisë së parë sovrane në vlerën e 11 miliard lekëve në muaj, aplikuan mbi 700 biznese. Bizneseve në vështirësi u dha mundësia që të merrnin kredi për paketë e punojësve. Por në asnjë rast vlera mujore bruto e pagës për punonjësit nuk duhet të ishte më e lartë se 150.000 lekë. Fillimisht garancia sovrane ishte me normë interesi 2.85%, por më pas u mor përsipër nga shteti interesi dhe biznesi tashmë do të shlyej vetëm vlerën e marrë kredi pa normë interesi brenda 2 viteve.